上次有些这个大的，大不大？是不是？大不大？没钱没事。O zaman ben onu sus ettim de bana bak. Sus ettim. Sus ettim. Procesi vend votimit, në këtë vend votim rrjedh mirë. Çdo gjë ka zhvillimet e të themi mbas të rregullave që kërkohet. Deri më tani kanë dalë diku afër 125 qytetarë që kanë të drejtën e votës. Kthyer në përqindje diku të është mbi 20%, deri më tani do të të bëhet fjalë për gati ora disën shtu. Më thoni si është duke realizuar procesi i votimit në këtë vend votim dhe është hapur në kohë vend votimi, është siguruar në kohë materiali zgjedhor dhe sa është dalë drejtë. Ne si po, antar të komisionit zgjedhor e hapëm në orën 6, duke pranuar materialin dhe duke ndarë me materialin, do të thonë në për vendet e nevojshme, dukshme. Vend votimi u hap në orën 7 për votuesit. Deri tash dalja mund të them se nuk është e kënaqshme, duhet jetë pak më e madhe, dhe me thënë dëri tash kemi diku të 28%, shu që presim në orët dhe vijim, lirohen për obligime dhe votusi dhe të vinë të votoj. Keni regjistruar në një paregullësi eventuale dhe në këto momente të natyres, kur qytetarët kanë ardhë për të votuar, mirë po nuk e kanë gjetur vetën e tyre në lista zgjedhore? Jo, dhe me thënë dëri më tash, ora është diku të afër 2, pas dite nuk ka pat ashtu raste, të gjithë janë në listë, të gjithë e kanë shfrytzu të drejtën e votimit dhe kështu që deri më tash nuk kemi pat ashtu raste. Sami gledate, veç e qasot 14.00, odzivot minimalen, problemi nikakvi, red disiplina vlade u najdobar red, rekao da stoji se ni izbori, među dva za žal izlizanost ni slaba. Da li će se popravi u planete časovi, će čekame da vidime, a tradicijeta govori da ga se gož po planete časovi brojot na izbirači se zgolemova. Në këtë vend votim, gjithë shka është në regull, deri tani ka 25% të dalur votues, presim tani që të fillojnë të vinë më shumë. Keni regjistruar në një paregullësi eventuale? Nuk ka, kretë është në regull. Janë të gjithë qytetarë? Ka ankesa që do nuk janë në listë, me siguri është që është zhurimi dokumentave, diçka, por është simbolike, shumë pak. Gjendemi në fshatin Miletin të komunës Brvenicës, ku qytetarët e këtij fshati në vend votimet e fshatit po realizojnë të drejtën e tyre të votës për të zgjedhur kryetarin e komunës Brvenicës. Deri në orën 2, si pas kryetarëve të komisioneve në këto vend votime, dalja e qytetarëve është rreth 20% dhe nuk është regjistruar ndonjë paregullësi eventuale. Gjithçka por jetë si pas rregullave të procesit zgjedhjes.